Vazhdojmë me sinin ton nga 10 e vjetër. Jozeu. Dhjetë. Jozeu, 10 pra. Kur Adoni Cedek, mbreti i Jeruzalemit, mësoj që Jozeu kishte pushtuar Ajin, dhe kishte vendosur farësin e tij dhe kishte bërë në Aj dhe kundër mbretit të tij, po atë që kishte bërë në Jeriko kundër mbretit të tij dhe banorët e Gabonit kishin bërë paqe me izraelitët dhe jetonin në mes të tyre. U friksua shumë sepse Gabaoni ishte një qytet i madh, si një qytet mbretëror dhe ishte më i madh se Aj. Tër banorët e tij ishin trima. Prandaj Adoni Cedek, mbreti i Jeruzalemit, dërgoi të thotë Savion, Ohamit, mbreti të Ebronimit, Paramit, mbreti të Jarmuthit, Jafias, mbreti të Lakishit, dhe Debitit, mbreti të Eglonit. Ngriuni tek unë dhe më ndihmoni këtë sulmuj Gabaonin, sepse ka bërë paqe me Jozeun dhe me bitë e Izraelit. Kështu, 5 mbretërit e Amorenjve, mbreti i Jeruzalemit, mbreti i Erbonit, mbreti i Murthit, mbreti i Kishit, Lakishit, mbreti i Eglonit, dhe umblodhen dhe ungjiten të gjithë në ushtrit e tyre, ngritën kampin përballë Gabaonit dhe e sulmuan. Atëherë Gabaonitët i quan fjalë Jozeut që ndodhej në kamp të Gilalit. Mos u moho ndihmën e shërbëtorëve të tu, nxito të ngjitesh me ne, na shpëto dhe na ndihmo, sepse të gjithë mbretërit e Amorenjve që banojnë në krainën e malore janë mbledhur kundër nesh. Kështu Jozeu ngrit në Gjilal dhe ai vetë me gjithë luftëtarët e gjithë trimat, luftëtarët trima. Zoti tha Jozeut, mos ki frikë nga ta, sepse i kam lënë në duart e tua. Asnjë prej tyre nuk do të jetë në gjendje të rezistoj. Kështu Jozeu u lëshua mbi tapa pritmas, sepse kishin mashtruar tërë natën nga Gjilali. Kishin marshuar gjithë natën nga Gjilali. Kështu, Zoti i theu për para Izraelit dhe shkaktoi një disfatë madhe pranë Gabaonit dhe ndokin në për rrugët që ngjitej në për Beth Horon dhe i mundi deri në Azekah dhe Makedah. Ndërsa iknin për para Izraelit dhe ndodheshin në tatë pjetën e Beth Horonit, Zoti i hodhi kundër tyre nga qielli gur të mëdhej deri në Azekath dhe ata vdiqen. Ata që vdiqen nga breshëri gurësh ishin më shumë se ata që bitë e Izraelit vranë me shpatë. Ditën që Zoti dorëzoi Amorenjt në duart e bijve të Izraelit, Jozeu i foli Zotit dhe në praninë e Izraelit tha: O diell, ndalu mbi Gabaonin dhe ti hën në luginën e Ajalohit. Kështu, dielli u ndal, hëna qëndroi në vend derisa mbaroi akmarrja e popullit kundër armiqve të tij. Kështu, a nuk është shkruar kjo në librin e të drejtit? Kështu, dielli u ndal në mes të qiellit dhe nuk u nxitua të përperëndoi, pothuajse tër ditën, dhe nuk pati kur as më parë dhe as më vonë një ditë si ajo kur Zoti plasoi dëshirin e zërit të një njeriu, sepse luftoi për krah Izraelit. Pastaj Jozeu dhe i tërë Izraeli bashkë me të u kthye në kampin e Gilgalit. Por ata 5 mbretër që kishin ikur me vrap dhe ishin fshehur në shpellën e Makeldahut, këtë i ja than Jozeut. 5 mbretërit u gjetën të fshehur në shpellën e Makedahut. Atëhere Jozeu tha: rrokullisni gurët e mëdhenj të hirja shpellës dhe vini njerëz që t'i ruajnë. Ju ndërkaq mos u ndalni, por ndiqni armiq tuaj dhe goditni prapavijat e tij. Mos i lejoni të hinë qytetet e tyre, sepse Zoti Perëndia juaj i ka lënë në duart tuaja. Kështu Jozeu dhe bitë e Izraelit mbaruan të shfarosurit armiqtë e tyre me një kërdi të madhe derisa u zhdukën krejt, dhe ata që shpëtuan kërkuan strehje në qytetet e fortifikuara. I tër populli u kthye në shëndoshë mirë pranë Jozeut në kampin e Makedahut.
Askush nuk guxoi të flasë kundër ndonjërit prej ty, bijve të Izraelit. Atëherë Jozeu tha: "Hapni hyrjen e shpellës, nxjini jashtë saj pesë mbretërit dhe mi sillni." Kështu vepruan, i nxorën nga shpella dhe pesë mbretërit i çuan tek ai. Jozeu pra tani ishte një njeri në tokën e premtimit dhe për pak kohë do të krijesoj. Pra do të komandoj dhe do të trashëgojnë sipas fjalës së Perëndis këtë tokë që të cilin e kishë premtuar Perëndia tek Abrahami, Isaku dhe Jakovi, një tokë që rjedh qumësh dhe mjaltë. Është fundi i përmbushjes së premtimeve. Dhe sepse kemi thënë gjithmonë, kemi përsëritur gjithmonë, që gjithë dhjetë vjetër është shkruar për mësimin ton, është shumë e rëndësishme që të na mësoj Zoti jon në përmjet këtire e fakteve të cilat lexojmë në veçanti tek për neve, ndërkohë që ne tani jemi në fund që të trashëgojmë mbretërinë e Kijeve. Pra të atë që është taksur për ne mbretëria e Kijeve nëpërmjet Jezu Krishtit. Pra Jozeu është një njeri veçantë, besnik dhe nuk e humbi kur besnikërinë e tij, e zgjodhi Perëndia par pas Mojsiut me qëllim që nëpërmjet Jozeut të hinë dhe të krijesojnë, të pushtojnë dhe të gëzojnë atë që Zoti kishte premtuar. E përsëris pra, një njeri i veçantë, një njeri besnik, por njeri që do thotë që bënde gabime. Dhe gabimet e tij disa herë ishin shumë të vështira, por në disa herë edhe të vështira, pra të rënda. Ndërkohë që ecte mirë, kur arriti në Ai, e quajti, në qoftë se ju kujtohet të thjesht, nuk e pyeti Zotin, u sulmoi dhe për pak mund të shkatroj populli Izraelit në qoftë se nuk arrinte të ndrejte gabimin dhe të pjeste Perëndin. Nuk mundemi të jemi trashëgimtar, bashk trashëgimtar të Jezu Krishtit, në qoftë se nuk pjesim Zotin ton për çfarë gjë shumë serioze, po dhe jo serioze në jetën ton. Nuk bëhet që të i bëhemi ne trashëgimtar në veçantë, sigurisht, dhe Zoti atëherë fliste për Jozeun në përmjet frimës së shenjtë, dhe në përmjet Jozeut fjale Perëndis drejtoj në gjithë popullin, por sot Perëndia flet në përmjet Jezu Krishtit dhe në frimës së shenjtë dhe në çdo njërin nga ne në veçanti. Por ajo të cilën duhet të kuptojmë neve është që i gjithë populli dhe ecja e popullit të Izraelit varej vetëm nga një njeri, nga Jozeu. I dha pushtet që të zbatoj dëshirin e Perëndis dhe të trashëgoj mbretërinë e Perëndis me një kusht. Me kushtin pra që do të administroj ashtu siç duhet pushtetin që Perëndia i kishte dhënë. Dhe mënyra që të administroj ashtu siç duhet pushtetin ishte një, është drejtimi nga frima e shenjtë. Është të pjesim Zotin. Është domosdoshme, është një kusht i domosdoshëm, sepse ndryshe gabime do jenë të mëdha dhe të rrezikshme dhe penguese nga njëherë. Por sot nuk ekziston një njeri që të ketë pushtetin mbi gjithë popullin e Perëndis, por ki është vetëm Krishti. Por në të gjithë ne, thot Krishti, ashtu siç mua më dërgoi Ati, unë ju dërgoj juve, në të gjithë ka dhënë pushtet pra Perëndia. Ose në përmjet jetës tonë personale, ose në përmjet jetës jonë familjare, ose në përmjet skishës, ose në ambientin në të cilin na ka vendosur Perëndia. Pra, Zoti janë, unë ju apushtet, tha Zoti, këtë shkelin bi
ακρέπορ δεν πηγαίνει πριν, δε μου στο πεσόνι ασγεί. Πόρε, γι' ακρισόρε και το νιώχει, κούσε που στέτει και να καδέν, δε περσέ. Το μεθόν περσέμπολ. Τε κάτι καδέν που στέτει per familia. Τε κνένα καδέν που στέτει per familia. Τε καμπιέντι γιον υπούνε, καδέν τι περαντία. Τε τι λέτε, τε γη θα βάρεν γιατί. Shumë serioze kjo, vëllezër të dashur. Sepse jemi njerëz, e sigurta është që këshillat tona nuk janë njësoj si të Perëndis, dhe rrugët tona nuk janë si rrugët e Perëndis. Do me thënë ato, që duam ne nuk është dëshira Perëndis, sepse zemra jonë është gjithmonë gënjeshtare dhe shumë e mbrapsht, dhe atë që mendojmë nuk është udhëzim nga Perëndia. Me përfundim, në qoftë se ne ecim sipas dëshirës tonë, ose ashtu siç në rastin e Ajit, që Jozeu eci sipas mendjes së tij dhe forcës së tij dhe jo me Perëndin, atëherë problemet do jenë shumë të mëdha me gjithë siguri. Kështu pra, është komplet e domosdoshme që të njohim të gjithë në bashk, dhe ata që kanë pushtetin, dhe ata që janë nën pushtet, të njohim, të pranojmë komplet, dhe të pjesim veten dhe të pjesim Perëndin, se si duhet të ecim. Në vazhdim, bëri gabim të ditë me Gabaonitët, dhe erdhi në shkelje në fjalën e Perëndis, ashtu si shkruhet. Të gjithë kombet do t'i shkatroshi, tha. Dhe kombet atëre ishin njerëz që nuk njihnin Perëndin, kurse kombet sot janë çdo kujdes për gjërat e jashme të botës, me një fjalë. Ashtu në veçantin në jetën tonë kristiane, që duhet ne t'i dënojmë këto gjëra. Çdo gjë që ne kërkojmë që ne na ngacmon jetën ton frimërore, kristiane, jetën ton sipas dëshirës të Perëndis, duhet i largojmë pra. Përsëri bëri gabim Jozeu. I veçanti Jozeu me komplet pushtetin, ja u thash pra përsëri, që të drejtoj popullin Izraelit në trashëgimin e Perëndis. Dhe ai pra bëri gabim. Dhe kush ishte gabimi që bëri? Pa Gabaonitët që erdhen që të dorëzoheshin, të bënë shërbëtor të ti, dhe unë ngacmua nga ndjenja që kishte, dhe nga veshja që kishin, dhe nga sandalet që kishin veshur, pra ishin gënjeshtar, hipokrit Gabaonitët. Por sepse menduan se çfarë duhet të bëjnë që të shpëtojmë, dhe zbatuan sipas dëshirës së Perëndis, shpëtuan. Në kundërshtim, Jozeu, sepse bëri sipas dëshirës së tij dhe jo dëshirës së Perëndis, erdhi në kundërshtim pra Gabaonitët e studiuan se çfarë është atë që ka thënë Perëndia dhe atë do bënin. Çka kish bërë Perëndia, atë gjithë të shkatërrosh, kush, atë që janë afër, e gjetëm të zhobim, do themi që vim nga larg, i thanë. Dhe Jozeu që ka fjalën e Perëndis, u gënje. Dhe përfundimi, bëri gabim. Nga njëra nga Gabaonitët u shpëtuan, dhe populli Izraelit u ndodh i fajshëm për vdekje, sepse u betuan që nuk do t'i ngacmojnë, dhe kur kuptuan që i thanë gënjeshtra, u nxehen nga njëra anë, por lavdi Perëndis, qëndruan besnik në fjalën e tyre, dhe nuk u nxehen, pra nuk u nxehen me ta. Do me thënë nuk bërën betim të gënjeshtër, por pranuan betimin e tyre. Dhe ki fakt ka tani problemet e tjera më pas. Probleme të bekuara, sepse pa çka se bëri gabim Jozeu dhe populli Izraelit, pranuan gabimin e tyre, u penduan dhe bërën dëshirën e Perëndis, zbatuan dëshirën e Perëndis.
nuk unë zhen gje në vdekje, por unë zhen me vetën e tire gje në pendim. E them për sëri, nuk unë zhen me të tjeret gje në vdekje, do me thënë të i vrisin ata, ata që gënjien dhe... Por, e, unë zhen me vetën e tire që si e pësuam kështu gje në pendim. Pra një ndryshim shumë i madhë. Dhe tani fillon Perëndia të veprojë. Të veproj me një mënyrë të veçantë. Ekzistonin shumë qytete dhe shumë popuj dhe shumë mbretër. Duaj regullisht një nga një t'i luftonin, ashtu si që bërën në Jeriko, në filim, në GDE, në vazhdim, edhe të bënin me Jeruzalemin, me Digjevromin, me Lachiz, me të tjerat. Por kjo do kohë, dhe Perëndia do të bëjnë të gjitha në jetën tonë kur duhet që trashëgimia jon të bëtë shpejt. Ja, thot, po unë po vi shpejt. Të bëj një llogari me ju. Dhe kështu, kur kombet e vërtetuan që Gabaoni kishte gjetur mënyrën që të futet në popullin e Izraelit, dhe në kjo Gabaon ishte një qytet shumë i madh, një qytet mbretëror dhe burrat e atij qyteti ishin të fuqishëm, u mblodhën të gjithë mbretërit me krye punëtorin një nga mbretërit e Jeruzalemit dhe thiri 4 mbretër të mëdhenj të popujve të fuqishëm dhe popujve qytetëve të mëdhenj dhe thajdeni të mëndihmoni të shkatrojnë Gabaonin sepse populli i Izraelit gjeti bashk luftëtar. Tani nuk mund ta nxjerrim me popullin e Izraelit, tani gjeti bashk luftëtar dhe ata janë nga tanët bashk luftëtarët e izraelitëve. Dhe kështu që ndodhi kjo dhe Perëndia kishte programatizuar. Pse? Sepse të gjitha bashkëveprojmë për të mirë për ata njerëz që duan Perëndin simbas dëshirës së Perëndis që të bekojnë njerëzit që dashurojnë. Dhe kush janë njerëzit që dashurojnë Perëndin? Ata që kanë fjalën e Perëndis dhe e zbatojnë. Ashtu si ishte populli i Izrael, ashtu si ishin dhe Gabaonitët. Sepse kishin fjalën e Perëndis dhe populli i Izrael dhe Gabaonitët dhe e ruajtën këtë fjalë dhe që të di, ndërkohë nga qëllimi, nga momenti tyre, Perëndia ishte me ta. Pra ata do të përdori Perëndia tani që t'i japi triumf tek populli i tij. Sepse Perëndia është ai që na bën ne gjithmonë të triumfojmë në dhjatën e re nëpërmjet Jezu Krishtit. Kështu pra kur mblodhën të gjithë kombet kundër Gabaonitëve, Gabaonitët të trëmbur. Për atë që shikonin para tije, dërguan lajmë tek Jozeu dhe tek popull Izraelin, në ndihmoni sepse po mbasin, po në vrasin. Dhe përsëri, Jozeu bëri dëshirën e Perëndis. Kur vjen dikush dhe të thot, më ndihmo sepse po mbas, dhe apostoli Paul, por dhe të gjithë njerëzit e Perëndis, e diskutojnë këtë e mendojnë që Zoti i thëret kur ishin ndodhur në rrugë pa krye a pali në triada ku atje nuk dinin ku të shkonin sepse Perëndia me drejtimin e frymës së shenjtë i soli komplet në rrugë pa krye prisnin të thoshin çfarë do të bënte Perëndia tani. Por pali gjithmonë pjesë, kjo është kishe para apostolike, gjithmonë pjesë të Perëndin. Dhe gjithmonë priste këtë përgjigje Perëndia. Çfarë do bëjmë, ku do shkojmë? Nuk dëgjonte zë, priste. Nuk nxitoi, por priste. Sepse kohët dhe vitet janë në dorë të Perëndis, vetëm Perëndia i di. Çfarë priste? Perëndin. Do me thënë çfarë Perëndia çfarë bënte? Dhe ishte përgatitur lidhia në Filipi, në lutje. Atje do filloj vepra Perëndis në Greqi dhe pastaj në Evropë. Nuk di për lidin asgjë, nuk di për e kërën e Perëndis në Filipus,
por të gjitha I di përëndia. Kur Jozeu dëgjon gabaonitët dhe I thot, që thot në ndihmoni, që janë bashkë luftëtarët e ti vëllëzrit e tire, ashtu si shatere apostoli Bal pa një vegim, një Makedonas, që thot, ajde afermeje dhe më ndihmo, daloj që përëndia e thëret, por nuk qëndroj atje. U lut, që ti përgjë I përëndia, në qofë se duhet të jetë se përparan. Është shumë e rëndësishme vlaz, për neve. Mos vendos për asgjë, sepse vendimi tuaj nuk do t'jeti mirë, sepse as kohë nuk e di se kur, as mënirën se si, dhe as se qfar ta mam nuk di. As një gjë nuk dim. Falemderojmë Perëndin që I di që gjitha. Dhe falemderojmë Perëndin që është gjithmonë gati të na drejtoj. Kështu pra Jozeu dhe kuptoj që Perëndia e thëret, por dhe pyeti dhe Zotin. Dhe Perëndia I tha, mos u trëm nga ata, sepse kam lënë duart e tua. Mos u trëm sepse je e fuqishëm, mos u ke frikë se unë jam me ti dhe I dhash duart e tua, dhe asnjë nga ata nuk do të gjendet të rezistoj para teje. Pra një di rreshta, por një premtim I përsosur. Sa gabime vëllezër të dashur do ishim shpangur të gjithë neve, në qoftë se ne me të vërtet jo dinim si që dim, por dhe bënim durim. Duke pjetur, të presim të na përgjigje Perëndia. Dhe sa gabim për ne është tani serioz, që të marim vendime më të tepërta. Nuk, më thënë, mund të thuash që nuk e mora kështu, por mendova vendimin, por jo, nuk është sigur të vendimin jonë, që duhet të mendojmi, çdo sot duhet të mendojmi, duhet të jemi të kujdesshëm, dhe çdo sot të kujdesshëm, të bëjmë program, të mendojmë, por siguria nga zëri frymës së shenjtë, është ajo që na jep sigurinë. Sigurisht do mendojmë. Sigurisht do të diskutojmë me gruan ose gruaja me burrin e saj. Por ekzistojnë rregulla në Ungjillin e Jezu Krishtit. Në qoftë se nuk të thotë Zoti shko, mos u ngacmon nga gruaja tënde ose nga burri tënd që të thotë shko, do bëhet gabim më I madh dhe ti do të kesh përgjegjësinë. Në veçanti, buri ka përgjegjësi. Mos u ngacmon nga gruaja tënde, mos u tundo, mos ta dashurosh, të kujdesesh për të dëgjosh me kujdes, ti bësh hatëret e saj, se dashuron si Krishti dhe Krishti kërkoni dhe do të merrni, por drejtimi dhe udhëheqjen nuk e jep kisha të Krishti, por Krishti të kisha. Dhe nuk është Ungjilli Jezu Krishtit I pa drejt, por është I vërtet. Eva e para u gënje dhe gënjeu dhe Adami pastaj. Eva u krijoi nga Adami, kurse Perëndia Adamin krijoi me duart e tij. Këto janë balancat shumë serioze. Dhe në kish nuk është vetëm kaq, por që ka njerëz që ka prezantuar Perëndia. Dhe ata nuk I dëgjojmë. Duke u përullur, kemi kujdeset që na thonë, por përfundimisht ne dëgjojmë Zotin. Po kur dikush, njeri, kush dhe kjetë, pastori, plejt e kishës, të thotë bë këtë gjë, do të amendosh, dhe të japës shumë bazë, por tek Zoti do të bindesh. Përveç se, në kjovë se të thotë, të lutemi dhe të na flasë Perëndia. Prandaj, kjo është ajo që do Perëndia. Nuk do mendimin as këshillat e tua, por do besimin tënd dhe kërkesën tënde tek Zoti, tek Perëndia.
dhe Perëndia kur dëgjon njerëz kur shikon njerëz të tillë që kërkojnë zërin e frymës së shenjtë dhe I ndihmon atë qiellor, I jep zgjuarsi, I jep mendje dhe I mëson rrugën në të cilën duhet të ecin nëpërmjet Jezu Krishtit, që është mësuesi jon dhe drejtuesi jon dhe I këshillon në përfundim nëpërmjet frymës së shenjtë. Dhe atëherë përgjegjësin e mban Perëndia. Mos u trëmb nga ata, unë jam me ty dhe unë I dhash në duart e tua. Perëndia dhe zgjuarsi jep duke zbuluar Jezu Krishtin, Zotin dhe Perëndien e tënd dhe ai shpëtimtari tënd në qoftë se ti e thërret. Dhe në përmjet Jezu Krishtit të mëson rrugën e të cilën duhet të ecësh me mësimin e shëndosh dhe në përmjet frimës së shenjtë të këshilon. Dhe në qoftë se të gjitha këto ti I merë mendime serioze dhe ti dhe gjithë familia dhe ne dhe gjithë kisha, atëre Perëndia tani mos u trëmni thot, unë e ci për para. Unë do t'ju kujdes, do kujdesem për ju, unë do të kujdesem për ju edhe për çdo gjë që të bëni. Ashtu si shtatë të Jozeu. Dhe kështu Jozeu, me zë Perëndia, me drejtimin e frymës së shenjtë, të gjithë natën nuk u vonua. Kjo është serioze. Mos u vono të bësh dëshirën e Perëndis, do mbasësh rastin. Direkt, jemi zbatues të fjalës, jo si tifoza, nuk mendojmë fjalën e Perëndis, po mendojmë para fjalës së Perëndis. Direkt, natë, filloi dhe gjithë natën esnin dhe arritën në Gadaum. Dhe atje u bë një luftë e madhe, një betejë e madhe, por ajo që ka rëndësi nuk është që fitoi, triumfoi populli I Izraelit, por ajo që ka rëndësi si. Është në mal, ishte në mal. Ishin në kufi, nuk arrinin të përmbushin dëshirën e Perëndis që t'i vrasin këtë gjithë, ishin shumë. Dhe sepse ishte dishez, vraponin. Dhe Perëndia, që ishte me ta, tani unë do ta marr përsipër që këndej tutje. Sa e mirë që është vëllezër dashur që në jetën tonë ti marri përsipër gjërat Perëndia. Çfarë merr përsipër Perëndia? Ato të cilat ne nuk mund t'i bëjmë. Perëndia do të bëjmë ata që mundemi, dhe ato që nuk mundemi ne t'i bëjmë, I merr përsipër Perëndia t'i bëj. Dhe sepse ishte dishez dhe vraponin dhe ishin dhe shumë, Perëndia hodhi nga qielli gurë të mëdhenj, djerë të katakë të hinë për të shpëtuar, dhe vdikin më tepër nga ta kju vranë nga shpatat, nga ta kju vranë luftra, nga gurët kjo dhe Perëndia. Dhe përsëri nuk përfundoi vepra, dhe vepra duhet të përfundoi. Triumfi duhet jetë I kompleti mbaruar. Dhe shikon të Jozeu që nuk ishte I përsosur, I mbaruar. Dhe qëta, ju drejtua Perëndis, që bëri, ju drejtua Perëndis pra. Dhe thiri, këndroj, të këndroj patundur mbi Gadeon dhe ana në lugin, por mos të lëvizur nga vëndi dhe, kjo ishte njeriu besnik, njeriu I veçant. Pra, ndalu diell mbi Gabeon dhe t'i hënë në luginin e Ailahonit dhe këta me lach sepse Perëndia është me ne. Sa e rëndësishme është vëllezër të dashur të dim jo me imaginatën tonë sepse shumë ekziston dhe ki problem por këtë dim me të vërtet që Perëndia është me ne. Sa serioze që është kjo. Dhe në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund jetë kundra nesh? Dhe në qoftë se Perëndia është me ne, do na mësoj, do na drejtoj, do na çfaqi çfarë është e vërteta. Dhe në këtë lutje, që pa që nuk bëj që të përfundoj vepra Jozeut, Perëndia dëgjoi. Dhe si e mendoj, do më thoni, si mendoj këtë lutet dhe të thotë,
deal it ndalo. Dhe hënët, hënës mos lëviz. Si e mendoj këtë gjë? Ajo është qfaqja e Perëndis, dhe ta themë mirë, ajo është kujdesi i Perëndis. Njeriu thot ka frim, por ndjenjat e njeriu jepen nga i gjithfuqishmi. E them përsëri, njeriu ka mendje, ka logjik, ka zgjuarsi, dhe dikush më shumë, dikush më pak, kanë zgjuarsi. Por ndjenjat në momentin e caktuar, në momentin e vendosur nga Perëndia që është e nevojshme, e jep i gjithfuqishmi. Dhe nuk e thot Perëndia, por këtë e jep vetëm nga i gjithfuqishmi. I gjithfuqishmi pra. Dhe dha një mendim të cilin nuk bëhet, përveç se po e bën i gjithfuqishmi Perëndi. Do të mendoje kurti këtë gjë. Të thuash, diell ndalo. Hën mos u lëviz. Këtë do të thot për zgjuarsi nga i gjithfuqishmi. Na dryqo, o Zot. Dhe përfundimi, dielli qëndroi. Hëna ndaloi se lëvizuri. Një ditë të gjithë, kujtoni, në natën e parë gjithë natën ecinin. Në ditën tjetër, gjithë ditën luftonin. Por nuk është vetëm një ditë, ishte edhe tjetër ditë, se pra thamë që ndaloj dielli, ku e gjetën forcën? Atë është i gjithfuqishmi Perëndi, pra ai është i gjithfuqishmi Perëndi, që kur i nevojitet, të kërkon, kur ka nevoj, të jep forcë, kur ka nevoj, të jep mendim, kur është e nevojshme dhe është e nevojshme këtë triumfosh, i bën të gjitha. Do bëj një pyetje unë tani, e besoni këtë gjë? E beson, vëllezër të dashur, fjale Perëndis është komplet e vërteta, dhe unë e them komplet e vërteta, por fjale Perëndis thot, fjale Perëndis është më tepër se e vërteta, një vërtet që është mbi të gjithë të vërtetat, është mbi të gjitha të vërtetat pra. Nuk është e thjesht. Ti jesh njeriu i Perëndis, sepse ruash urdhrimet e ti. Nuk është e thjesht që Perëndia të jetë me ty, sepse pyet dhe vendos përpara Perëndin që të ecë përpara Perëndia. Nuk është e thjesht. Është e thjesht kur me durim pret dhe bën dëshirën e Perëndis dhe urdhresat e Perëndis. Perëndia është i gjithfuqishëm. Prandaj dhe mos u trembni nga njerëz që thot fjale Perëndis, që nuk mund të bëjnë asnjë gjë tek ju, por trembuni, mos ju vrasin, por trembni nga ai që mund t'ju vrasi edhe mund t'ju marrë dhe shpirtin. Dhe frika e Perëndis nuk është të merohemi, por frika e Perëndis është të qojemi në zgjuarsi dhe në njohje, sepse frike Perëndis është fillimi i zgjuarsis. Kështu pra, dielli pushoi dhe ëna nuk lëviz një ditë të gjithë dhe vepra e Perëndis e Jezeut vazhdoi. Dhe pa çka të gjithë këtirave, Perëndia ishte me ta, luftoi për Izraelitët, Jezeu kthie përsëri në vendin e ti, atje ku ishte, në Gigalit, dhe një natë gjithë dhe ditë gjitha luftonte, mbretërit e 5 qiteteve u fshen në një shpel, në Makidak. Kjo është ndjenja e kundërt, që jep Perëndia. Mund të shpëtonin, por si budallënj, shkuan dhe u burgosën vetë në një shpel. Shikoni, dëgjoni tani që ndodhë. Shikoni pra. Dhe e pan disa Izraelit që këshën qëndruar dhe lajmërojnë Jozeun. Dhe Jozeu e thot, vendosni gura të mëdhenjë që mos të dalë në ndih. Po sa mirë është pra ndjenja para e të gjithë fuqishmit për pendim, dhe sa mirë është që
zemra e rësuar dhe mendimi kot, përsëri nga e gjithë fuqishmit e kata që Perëndia e dorëzon në duart e tij, në duart e popullit të Izraelit. Dhe kështu u burgosën vetë nga vetja tyre, dhe ditën tjetër i çlodhur populli Izraelit tani më, në ditën e tretë pra, dhe një natë shkuan në kapën, i vrapën të gjithë, dhe nga këndëtutje pa mbretër, pa ushtar, pa ushtri, pra pushtuan Makedan, Lithnan, Lachin, Gjeglonin, Kedhonin dhe Devirin. Pa të gjithë të popujt që kishin fqinjë. Për tre ditë, ka që thjeshtë, kur Perëndia bënde qka shumë e thjeshtë. Por u lodhën, kishin forcë, kishin shumë forcë nga vetë Perëndia. Po në dhjetën e re që ne vim përsëri tani për ne, në ditë këto ditë e fundit që ne po jetojmë, Perëndia tha, qëndroni në Jeruzalem dhe do të mini forcë kur Frima e Shenjtë do vim bi ju. Pra, atë të cilën kërkojmë neve, nuk është vëllezër të dashur një thjesht një veprimi thjesht dhe u pakzova në ujë dhe mbarova. Është një vepre madhe të pakzosh në ujë. Perëndia të zhvesh ti nga trupi mëkatit dhe të vesh me Krishtin. Dhe kjo është rrethperja e dhjatës së re. Kjo njifesh që i takon popullit të Perëndisë. Dhe si njifesh, atyre shkruesh në për libra popullit të Izraelit, por sot shkruesh në emrin e librit, emrin në librin e jetës, në kiel. Dhe tani mbaruan, jo, sigurisht, tani kërko dëshirën e Perëndis, kërko Frymën e Shenjtë të mbarësh fuqi. Çfarë është fuqi? Fuqi të luftosh, të bësh, të fitosh, por jo të tillë fuqi, po një forcë frymërore, që të mos të kesh frikë të rrëfesh Jezu Krishtin dhe këtë të, dhe të mos kesh frikë, por të jesh besim pakët, mos të mbasësh besimin tënd, por të ecësh në përmjet fjales e Perëndis nga besimin e besim, me qëllim që ecja jote të jetë nga lavdia në lavdije, dhe jo lavdi njerëzore, jo dallim midis njerëzish. Nuk është kjo, vëllezër të dashur, që kërkon një kristian, por është dëshmia e mirë për para Perëndis dhe njerëzve. Kjo është a këtë Perëndia, një dëshmi e Zotit, që të thotë Jezu Krishti, ashtu si shti më rëfeve mua dhe më rëfen për para njerëzve, dhe unë do të rëfej për para atit tim dhe të ëngjive të shenjtë të ti. Mos e ikni guximin që jep një pakdhënje të madhe, dhe si mund taj këtë durin nga besimi vogël, nga pabesimi, dhe si vin këto të dia, kur nuk dëgjoj fjalën e Perëndis, por në veçanti nuk mbushje me Frymën e Shenjtë dhe me forcë. Me përmbushjen e Frymës së Shenjtë ndryshon ripërtarin truri njeriu dhe nuk bëhet një njëjtë me të botës, por ndryshon si mbas dëshirës së Perëndis. Vetën në përmjet përmbushjes së Frymës së Shenjtë, njeriu i Perëndis është i vërtet kristian. Ndryshe është, nuk them i gënjeshtër, por them atë që thot fjalë Perëndis, është një kristian i dobët. Nuk ka forcë. Nuk ka forcë besimi, nuk ka forcën e dashurisë, nuk ka forcën e shpresës. Nuk mundet as të besoj, as të shpresoj, as të dashuroj. Sepse dashuria e Perëndis dirdhet në zemrat tona nëpërmjet Frymës së Shenjtë. Forca e besimit ma shijojmë nga forca e Frymës së Shenjtë. Dhe atëhere bushet zemra jon nga shpresa tek Zoti jon Jezu Krisht, dhe njeriu tani më bëhet i fuqishëm dhe me forcë. Vëllezër të dashur, Zoti po vjen. Mos bëjmë gabim
dhe nuk pjesim Zotin. Mos bëjmë gabim dhe nuk studiojmë fjalën e Perëndisë. Mos bëjmë gabim dhe nuk mbillemi në vendin ton të lutjes, duke u mbushur me frymën e shenjtë, të shijojmë të marrim forcë besimi dhe forcën e frymës së shenjtë. Dhe apostoli Paul thot diçka që sa herë që lexoj do të mundem të thoshja që pak friksohem. Çfarë thoshte? Shumë pastër. Më intereson, ajo që më intereson, që të fitoj Krishtin. Dhe të ndodhem tek ai. Nuk dua asgjë tjetër. Të gjitha tjetër i quajta të kota. Para njohjes të përsosur që të ekur njohjen e Jezu Krishtit. Prandaj dhe për këtë gjë, nuk mbështetem tek drejtësia time dhe veprave të mia, por shpresoj në drejtësinë që vjen nga Perëndia nëpërmjet besimit tim. Besoj tek fjala e Perëndisë. Dhe atëherë më intereson pjesë dua që të njoh Jezu Krishtin dhe forcën e ringjalljes së tij. Është domosdoshme, komplete domosdoshme. Komplete domosdoshme të kërkojmë që të njohim Krishtin kush është dhe forcën e ringjalljes së tij, që është fryma e shenjtë. Dhe atëherë do të marr pjesë në bashkëveprimin e pësimeve të tij. Do të shkoj një vrasje në një gjithë të keqe dhe do të largoj me vrap, në qoftë se nuk njoh Krishtin dhe ringjalljen e tij. Atëherë do të mundem dhe do të ndodhem në shoqërinë e pësimeve të Krishtit, duke u bërë një me vdekjen e tij. Dhe përfundimi, si mbas mendjesime të përullur, dhe atëherë ndoshta, ka të ndisem që të jem në ringjalljen e të vdekurve. Pse ndoshta? Sepse ata duhet njohja pra e Krishtit dhe njohja e forcës së ringjalljes së Krishtit ta mbaj. Gjithmonë të kërkoj. Gjithmonë të kërkoj të njoh Krishtin dhe në qiell, në qoftë se Perëndia do ta njohim dhe do vazhdojmë ta njohim në jetë të jetëve, në shekuj të shekujve. Dhe ne do ta njohim akoma dhe më tepër. Dhe forcën e ringjalljes së tij nëpërmjet frymës së shenjtë, akoma dhe më tepër. Dhe atëherë do të jemi të aftë të marrim pjesë në shoqërinë e pësimeve të tij, duke u bërë të njëjtë me vdekjen e tij. Dhe në përfundimin, nëse vazhdojmë, atëherë do të katandisemi në ringjalljen e të vdekurve. Zoti të na ndihmoj, vëllezër të dashuri. Që do kini kjovë se umbet gjith, fiton gjithë botën dhe umbet shpirtin, qëfar do fitosh? Prandaj, lufta jon, beteja jon, nuk ish beteja që të fitojmë këtë botë, por beteja jon është një beteje mirë që të fitojmë rëmbimin e kishës, mbretërinë e qiejve. Zoti të na vlerësoj dhe të na ndihmoj që të ecim tamam në dëshirën e ti, jo si të pasgjuar, por si të zgjuar në veçanti këto ditë të fundit, sepse ditët janë të mbrapshta. Amin.